Si the, vetëm ça? Vetëm për krah djathtë. Si vetëm për krah djathtë? Po mirë, ti je ekuacion. Shtriu tani më lër rehat me këto deshifrimet e fjalëve të tua. Që të punoj trurit me ta, Jo, trurin punon mua, ti i bie, ti i bie ti, si dush ti. Përgjigjen e more. Tani kur dali do të dëgjosh. Jo, edhe kështu siç e the. Nuk ishte keq. Je. Domethënë, edhe filozofisht, filozofikisht, jo filozofisht, filozofikisht, ka një shpjegim ajo ndarje. Më pëlqeu. Unë jam te krahu jot i djathtë, domethënë krahun tënd të djathtë, ti e kishe të zënë me mua, unë krahun tim të majtë e kisha me krahun tënd të djathtë bashkë, dhe krahun tim të djathtë e kisha të lirë që të veproja. Ndërkohë, ti krahun tënd të djathtë e kishe bashkë me krahun tim të majtë, pra, kishe marrë në krahun tim të djathtë, krahun tim të majtë. A jeti mirë. Krahun tim të majtë, dhe me krahun tënd të majtë, kishe zgjedhur një krah të djathtë, për sfidë. Vetëm në kuadër të sfidës. Kurse krahun tënd të djathtë, Nuk e kishe zënë rastësisht me krahun tim të majtë. Se nuk ishte vetëm për sfidën, por ishte always. Bukur. Më pëlqen.